Përshëndetje me së dashur. Na prishim me Amerikën, na prishim me Evropën, na prishim me Amerikën, na prishim me Evropën. Të ndëgjojmë se çfarë armatimi ka ble prej Amerikës, jo që po thënë na ka prish me Amerikën. E të diskutojmë bashkë. Ushtria e Kosovës po bëhet me një nga sistemet më moderne të artillerisë së lehtë mobile, Humvee Hawkeye 105 mm. Por çfarë janë këto pajisje ushtarake, për furnizimin me të cilat Ministri i Mbrojtjes ka nënshkruar kontratë me prodhuesin amerikan AM General. Amerikan? Hawkeye A tha Amerika më dojë poshtë zote, me generalin amerikan. As na pas ka prish more burra. Ballo, a që na ka prish. Tu një politikë Allah na ka prishin, na prishin. Po më doku që pas janë pas. Pedin jo. është i pajisur me teknologjinë Soft Recoil, e cila lejon integrimin e topit 105 mm mbi platformën e dëshmuar. A thua pse më rëgjët këtë armatim? E pse jo për para si kanë ble? As kanë pas pare? A i kanë vjedh? Apo këshia së koni keq? Se Albin Kurti, baba, po të kem një këshit keq. E do bo armatos. Po nuk e di që opozita se pas ka pas që i kena një këshit keq. Respekt për babën. Se për ndryshe, Luftarake Humvee. Kjo teknologji mundson vendosje, qitje dhe zhvendosje në më pak se 90 sekonda. Sistemi operohet nga vetëm 2-3 ushtar, përdor municion standard të NATO-s dhe siguron fuqi zjarri, lëvizshmëri dhe reagim të shpejtë në fushbetej. Kjo është hera parë që Kosova bashkëpunon me AM General. PSK-ja ka pranuar 51 automjete ushtarake amerikane Humvee. Vitet e fundit, Kosova ka përshpejtuar armatosjen, duke që tha vitin e fundit? Kështë po dhëtë më herët vëllaj, para 4-5 vjetë, 10 vjetë. A vitin e fundit? A okej, në regullim. armë kryesisht nga Shtetet e Bashkuara dhe Turqia, përfshirë raketa Javelin dhe dron luftarak. Ushtria Shumica e tyne janë të ardhura nga Amerika. Opozit, na i kemë punë shumë mirë me Amerikë. Mësë më rakosit për këtë punë. Veç, Kryeministër, I love you, ju dua shumë.